Fëmia lindi pa këmbë dhe me një dorë, nëna, vendimi më i mirë i jetësime. Djali i saj ka lindur me një krah dhe pa këmbë. Nëna foli për vendimin e saj për të lindur fëmijën e saj dhe të mos e ndërpres shtatzanin, duke përshkruar djalin si një foshnjë të përsosur. Kur ose Hinks ishte shtatzan me djalin e saj Heri, ajo informua se mund të kishte sindromën amniotike, cila parandalon rritjen e duhur të gjymtyrve në barkun e nënës. Familjarët dhe miqtë e pyetën nëse do të vazhdonte me shtatzanin ose nëse do të abortonte, por ajo e përshkrua vendimin e saj për të lindur foshnjën si më të mirin që ka bërë ndonjëherë në jetën e saj. Heri gjithashtu i nënshtrua një operacioni në krah dhe sot ai mund të luajë me lodrat e tij dhe të prek nënën e tij. Nëna 29 vjeçare me profesion ndihmëse në një shkollë për fëmijë me nevoja të veçanta nga Londra ka thënë: "Kur më thanë që fëmia im do të kishte një krah dhe pa këmbë, unë u shqetësova dhe u mërzita. Nuk ishte dyshim që unë do ta mbaja, pa marrë parasysh se çfarë më këshilluan ata. Ai mund të ngrejë objekte pa problem, gjë që është befasuese. Ai po bën përparime shumë të mira, nuk më shqetëson për të ardhmen e tij. Unë e di që ai gjithmonë do të jetë pak më ndryshe, por ne përballojmë atë përditë dhe e di se ai do të jetë në gjendje të menaxhojë sfidat e ardhshme." Ajo solli në jetë fëmijën gjatë bllokimit të rezultatit të cilës ajo nuk mund të kishte nënën dhe partnerin e saj në krah kur lindi djalin. Ai mund të mos ketë të gjitha krahët dhe këmbët, por është absolutisht perfekt për mua, ka thënë ajo.